bisedën e filloi mbashkë si prindshi për vetëm në arsye që duke qenë këshilltar i posaçëm, pra jeni ish drejtori i emergjencave. Këshilltar i posaçëm i presidentit Republikës dhe fill mbasi presidenti, mbasi i gjejumi nxori njoftimin në datë 5 për një parashikim shirash, presidenti ka qenë në dy raste shumë kërkues, madje në një deklarat që kam këtu thotë është papërgjeshmëri ekstreme dhe dënueshme ligjërisht alarmi i gjejumit mbi rrezikun e përmbytjeve nuk po merret seriozisht nga institucionet shtetërore. Jeni ju mbas këtyre deklaratave të presidentit? Patjetër. I vetmi institucion shtetëror që duhet vlerësuar është institucioni i Institutit Gjeoshkencës së Energjisë Suisë dhe të Mjedisit, të cilët kanë ndjekur në mënyrë permanente situatën e prishme për rreshtet me intensitet të lartë të shtrirë në kohë për një javë, po kështu edhe stacionet hidrike të kaskadës së Drinit në të tre hidrocentralet, të cilët jepnin në kohë reale rreshtjet, nivelin e ujrave edhe monitorimin dhe menaxhimin e tyre. Pra, për të përgëzuar është vetëm paralajmërimi i hershëm që e konsiderojmë në mbrojtjen civile të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë që në datën 30 është dhënë paraalarmi që ditët e para të janarit do të kemi rreshtje me intensitet lart, të cilat do të reflektohen në përmbytje në zonën e Shqipërisë perëndimore. Një paralajm dhe një alarm. Po, kemi një paraalarm, do të thotë që i thotë qeverisë si që humbi përgatituni, pra strukturave shtetërore, qendrore dhe vendore, përgatituni se do të kemi rreshtje me intensitet lart, të cilat do të kthehen në përmbytje. Ministri tha që kemi qenë përgatitur. Tani, unë ministrën e dëgjova, do të vazhdoj të dëgjoj me shumë respekt, pasi kam respekt për zonjën ministrë, po ministrja e një pak ose as pak fushën e mbrojtjes civile dhe sidomos të përmbytjeve, sepse e ndoqa me shumë vëmendje. Dhe doja të atakoja zonjën ministrë, sepse nuk është niveli me i lartë i rreshjeve në njësinë e kohës, pra 24 orë, por është në kohë të shtrirë në 7 ditë, pra prej me datën 5 deri me datën 11. Ndërkohë që ne kemi patur vite, që kemi patur rreshje edhe me 260 edhe me 300 mm shi në formë shtëngata është 24 orë, po kjo nuk është temë diskutimi, do të ndjekim më pas. Ajo që ka ndodhur, edhe për djeni të zonjës ministre, por edhe për djeni të gjithë strukturave shtetërore, rezulton se pas miratimit të ligjit të ri për mbrojtjen civile të Republikës Shqipërisë, a i 2019-ës, po? I datës 18/7/2019, i cili është dekretuar në gusht të vitit 2019, strukturat shtetërore, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile rezulton se nuk ka hartuar, ashtu si që ka qenë praktik dhe është detyrë ligjore, planin e masave kombëtar për mbrojtjen civile për periudhën vjeshtëdimër, në të cilën duhet përfshihen gjithë ministritë e linjës dhe institucionet e prefekturave dhe të bashkive. Pra, nuk ekziston ki plan. Të shikon, vetëm një detaj, se ne do flasim bashk, ministrja dhe zonja Demi do të largohen, po për këtë nuk mund të mbaj përgjegjësi Milva Ekonomi. Nuk e tha për ministrën. Por kam një detaj për teleshikuzit që na ndjekin. I kërkova drejtorit Aki Çako. Ka një lidhje. Por ka qenë shumë i ngarkuar, nëse do të ndërhyjja te misioni do të isha shumë mirënjohës ta bënte, por e sill në vëmendje. Por çështje transparentës i kam përkuar të ndërhyj dhe kjo është për të apo jo? Pikërisht ky plan detyron ministrën dhe gjithë ministritë e linjave që mbulojnë emergjencave civile, të raportojnë kapacitetet njerëzore dhe teknike që i kanë dispozicion për t'i vendosur për një rast emergjencë. Zonja ministre tha... Tani kemi pasur Bledar Çuçin, të kush zonja ministre. Do më thënë këtë lloj raportimi, ndoshta e ka bërë zoti Çuçi. Po se ekziston. A, sepse... Sepse unë i kam verifikuar në detyrën që kryje dhe rezulton që këtu kemi pa përgjeshmëri. Dhe i sill në vëmendje zonjës ministre se tha i kemi gjithë hidrovorët në punë. Unë i kujtoj zonjës ministre, të shkojmë bashkë tani në hidrovorin e Qasit në Nën Shkodër dhe të Velipojës, punojnë me kapacitet 5 metrë kub më pak për shkak të amortizimit dhe nga 5 pompa për çdo hidrovor punojnë vetëm nga 3. Pra do të thotë gati gjysma e kapacitetit është jashtë pune. E njëjta situatë është në gjithë hidrovorët e Republikës së Shqipërisë. Çka do të thotë që 5 metër kub sekond më pak to 3 që punojnë se janë kapacitet. Për shkak të amortizimit. Qartë, po sa e kanë në kapacitetin? Po ato do të nga 30 nga një ka hidrovor me 25 metër kub sekond, 30 35. 5 më pak. 5 më pak për shkak të amortizimit thash dhe 10 më pak për shkak të mospasjes nga dëshmëritë të 5 pompave, agregatëve. Çka do të thotë që i sill në vëmendje zonjës ministre se nga data 5 si u dha alarmi, pasi u dha para alarmi, hidrovorët nuk ishin në punë me kapacitet as 30% dhe as 50% dhe as 100%. Çka do të thotë që krijuan kushtet për depozitimin e ujrave dhe mos përcjellin drejtim deltave.
Dhe kjo është gabimi më i madh. Ndaj, zonja ministre, në të ballafaqojnë ne me buletinin ditor që duhet të mbajë çdo hidrovor, sa ka qenë kapaciteti me datën 5, sa ka qenë datën 6, sa ka qenë datën 7, sa ka qenë datën 8. Sepse unë këto i kam me dokumenta. A ti marrim një komendë ne vasaj vazhdojmë bashkë në studio? Problemi tjetër i agregateve për pastrimin e kanaleve. Po? I sill në vëmendje zonjës ministre se në gjithë takimet që kemi patur këto ditë, banorët këtë kërkojnë, pse nuk pastrohen kanalet në vjesht pas mbarimit të vegetacionit, por i kemi nga dishmëri tani. Është praktik punë që pastrimet bëhen në vjesht dhe nuk mund bëhen tani kur fshirat kanale. Kur ju ishit drejtor i kësaj majorance, kur e bënit ju? Dëgjoj, pastrimi nuk e boj unë, e bën Ministria Bujqësisë. Ne kemi kërkuar në mënyrë të vazhdueshme. Po mos harrojmë se kur kam qenë unë, 65 fadroma dhe ekskavatorët janë blerë në periudhën që kam qenë unë drejtori i përgjithshëm në fund. Dhe sot Ministria e Bujqësisë dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka 65 agregat me kilometra zero në dispozicion. Nuk është gjendja teknike si dikur. Ju keni qenë drejtori i Ministrisë së Bujqësisë ishte Niko Peleshi, ai që sot është ministri i Mbrojtjes. Jo. Jo, nuk është e vërtetë. Unë kam qenë drejtor kur ministri i Bujqësisë ka qenë zoti Panariti. A, zoti Panariti. Po. Dhe, okay, zoti Panariti, që sot e keni drejtor të kabinetit të presidentit, e bënte këtë që po thoni? Me ato kapacitete që kishte, pra nuk vinte kjo situatë. Dhe unë i sill në vëmendje zonjës ministre një proverb që thuhet në një fshat të Shqipërisë, që është një fshat, po zota përmendi, u fshatin për etik, që është një fshat që kur mbytet një njerëz në lum, nuk e kërkojnë nga rrjedh lumi, po nga sipër, nga është përmbytur. Dhe zonja ministre, dhe kryeministri, dhe shumë ministra që kanë detyrime, kur përmbytet Shkodra, ato shkojnë dhe vizitojnë thirrin. Kjo ka ndodhur edhe në vitin 2018, kjo po ndodh edhe në 2021-in, që përmbytet Shkodra dhe nuk shkojnë të përballen me zonjën Ademi, po shkojnë dhe tirajn shpatullat kryetarit bashkisë Firit. Vizit kanë qenë, mirë, dakord, po sepse jo, po nuk është, po atje kemi, jo, dhe atje kemi jo, lutem, situatë. Ne do ta prekim se kemi Lgjanicën, kemi Vjosën. Ju lutem, kam një pyetje për profesorin. Situata më e keqe dhe vendi më nevralgjik për përmbytjet është baseni i lumit Buna Drini. Dhe sot situatën, përfshi dhe shkarkimit që do kemi këto ditë për shkak të shkrirjes dëborës dhe detyrimi në që do shkarkimit e detyrueshme për të kapacitetit maksimal të agregateve në liçenin e Komanit dhe Dvaudes, do kemi përsëri shtim të sipërfaqes së përmbytur dhe për rrjedhoi situata është e përkeqësuar dhe e dobët në Shkodër.